Robert. Jo, trullavica. 700 këngëtar në familje. Me bo... A i numrove, po? Po plot dhe mdullen të sfastikat, këngëtar kretë. Vjerën e ki këngëtar. Po. Nora Istrefi në ka sfastik, Baldës. Suzana të Arsyle i këngëtar njoftën atëherë. Nora Istrefi, greja vetë. Robert Berishen. 5 të dalim. Tuna. Po, me tunën 5. Tomori, Petriti. Patrisi po muzicient, Tomori muzicient, kështu edhe Poli vlau saksofonit, po valloj një 8. Gjithë ka bohën darsma të thirin 200 mësafir, e një këngëtar të këta e thirin vish një mësafir, a 200 kënore. Ta tjerë. E kështu, në ditëlindje, kush i fërnë qirat, ku ta kini në ditëlindje, a kush e kënon kongën happy birthday, qitë një short, a qish? Paj, qashtë të diçka. Varet tash, ditëlindjet. A u rritë qika? Mashallah mirë. Sa i buni? 2 vjetë i bënë në maj. Mashallah, koftë me e gjatë. Rene e emnin, apo? Rene. Qështu të është rënguguën të shmitona? Po, si në gjako, Rene. Rene. Se pa ohi. Hajde të baba, Rene. Nese të mësoj, mirë. E problemo, vëlla. Mirë, veç, tash kur tritet qika se era lasë di që ka rritet kretë me yje me stara. Qështë dëni mja spigu qikës kur tritet, cili është maj damshem. Më fale, kom shkru kesh, maj famshem. Maj famshem. Po, se një gjem. Një që dhe më fa. Bëllë mire pas ke shkru. Po thu cili mi ka dzu, po e merë vesha e vetë, qësash për qitashit, ajo me kongë të erës, badjo alsheja cëllën do kongë, si t'jallë shëmë bombonin, e vogël u konë shëmë edhe... Po dhe neve nga mashtrejshin me bombona atër, po jo kongë, bombona për i ma. Tash puna me kongë. Edhe thëmija për di... Mama, Robert, Urna. Nora që aty ma pruni qikën, tha, e jepja Roberti let ma këshurin, se tha ka me dollë me do shuk. Këtë Prishtinës, ka tha, jepja Roberti qikën. Qërë në. Kur ka i bukur si qikë. Qishë basë në mision s'petlojnë në ata? A përse qishë, a i rënë edhe tjerëve qështu a... Po, të rëdavis të leta këshyrin, se tha, veç ka me dollë ashtu kështu pak, tha. E se ne, veç da let lujnë, tha, ka pak me qikën si të kojnë, edhe tha, leta lujnë atë lujnë ma gajnë. E pëse s'kallzon? A s'ka i që gjallë është të rëdavis. Kër ka i bukur i pas ka go bobës, ke. Pa ne? Haj. Mësër shë qikën sa si? O qika djallë? Se di, Nora tha jepja qikën Roberti. Ka lofshin. Bravo. Shko të baba ty, shko të baba. E pas këtë psu keq, e pas këtë salonin e madhë. Djallosh? Unë kështë qika jote, pëse ta prumë, la? Me pjesë shorë të të. Hajde. Nuk e ka derë të Roberti se qështu, tash kanë qefë tënë mi pas babë Robertin, veç të lojnë e fmin derë. Mashallah, kë ka djallë veç i bukur si qikë. Këta lirisht që te në Schengen pa pasësh këtë senarë këkësheq. Nuk për dushon është i jote ajo, a? Ja, ku njëm njëftu ma erët me të. Njëm njëftu ma erët me të. E po? është i trullavitës, dhe. Mirë, qështu kërje i famë shem, mundohen se cili me thonë, jo kjo baba, jo kjo alë. Babi për tjërë. Trullavitës. Trullavica i vogël. Gulla dhe merre. Me duar trokitje. Bravo. Aktorin tonë ma të rritë prallës me tafin. Që babi ta mon. Hajti, qa. Qa meni të rëllavit. U mundu me ta bo kështë i grimloj, po... Po, jasë ka ndjenje. Nuk ka ndjenje mirë me ta gjujt dikush mirë me thonë hase jote është. E se njëftuva ma herët, atin? Po. E pështuva që si uvi, i merë. Këtë fol për kongën e bomban, për bomban, për tezën. Qyshe vogël ajo, e din kushe ma e famshme. A din, a? Po e din. Ata kalzoma përgjigjen, qka thët Rene? Kushe ma e famshme? Nona, tezja, a Ingjja? Garanti Ingjë kom i dhirë tunën, a munim i param në tunën Ingjë të thirë? Tezja për vjenë. Tezja ma janë Tezja në ka mërdhej që thojnë. Ani mirë shumë.
A keni mendu në herë që këtë familja me bon një kongë bashkë? Me knua, me bona, me komponu. Këtë me knu, me bo spotin, me qizu, vetë me tëna. Jo, valla, s'ma mërmenja. Se, ish dalë kongë dhe shqit shumë. Do të me shku ma një koncerte bashkë. Me Bashkë të autobus, shpia, me kombi. bashkë koncert, bashkë ato, ma minë, si cili ndoma, si cili për veti. Mirë. Po vazhdojmë edhe me një pikë humori, mas ne vazhdojmë me pyetje tjera. Eftoj një pashin tam. Hajde një pash. Mbrëma, njëre së më të bukra këkën. Mbrëma, doja jam që gjema, mire, të më bëna ime. Mujte, shto një pash e kom. Po një pash i ka, Robert De Niro, doj. Për mi me ja. Doj. Nuk e Robert De Niro, kjo e Robert Ndrenika. Am falë, po e për Shqipnis pas kartë. Jo mërë në kohë që unë e dita, kështë që ke. Djalë Norës, më shële se ku ka rritë, mëre. Top, më qëla, më Kush ka thonë? A ka Nora para 2 vjetën nësë s'ka bëj? Po, dhe unë e tash i kam 39, qashtu për bjerë. A vjen që shok, ishë më mirë ka. Pra më kretë njëra, si kur këni arë që to. Hej, doj. Pa me derit. Doj, one jam doj shumë keq, shumë për veshev. Jo që të në veshev, si kërë në përfoli këta për kishën edhe përfojnë kështu, po adën atë jenë do veshat kuqe, pak ma të madhe që i këna kështu për mrena që jenë do vesha. Vesh, unajnë, vesh, doj. Po veshen edhe ato për qëka që më të dojnë, që të dikon jënë. Veshkat, doj, veshkat. As jo njëjt, veshkat me veshat. Veshen njësa. Kretë jetë kom këtu si kur janë njëjta, doj. Edhe doj, qëre në kam, one ka shku në herë, ka dosh me shështën me pa pak ma shumë kazirmen të fizikeja, kuzuva, që të ka shku, edhe tashë në ka hi atë, mërdi ta që shpë kalane, apo knoqene, ma mirë, edhe kur jam hi doj atë, kom dosh me qitë një kafe për vetet e kuzhina, edhe në konë të bo lajmet. Edhe o dalë, kjo prezidenti juve që shikeni jo, hashim faqe edhe ka thonë, kretë Kosova me ushtri. Edhe jo mra doj për tokë. Jo mra për mi plaka. Qysh plaka, ku pat plaka në kasirën? Plaka të kinës doj ishin kënë të këshio, plaka. A e ka thu doj plakat vjetra? Jo, si ishin kënë vjetra, 3 këshim marë. 3 Plaka 3 s'ka doj? Po valon dojnë e pova më sytë e mi, unë kom plaka 4 ore, që shtë që? Plaka doj, plaka. Po plakat edhe Jeron plaka, e mora vesh, po? Edhe ju mra që ti për mi plaka, ju mërvi do, ju mërvi kret. Edhe së doshte, fash, hajtë po quna pak. Vesh kur ka dal vlora që tako. Fa, e të gjithë Kosova fa me ushtri. Thash, mabre vloreve te, mabre bete, fash luftat e lutem për të drejtat e grave. Mus në lem ushtri për tokë. Hajdi bële po të bina në dëgojt. Tha, kret me ushtri. Kreta me ushtri, thash betet lutem së më redhiva, o mushtri doj, ushtriva që të për toke, edhe që prit, ti kur doj që anisi me marë ftoft, o më redhiva, thash hajte qyrja në të levrit këta ushtarat, edhe kom që si një pak që tik, pesho asë një njëri nuk pa levrit doj, heq, thash hajt, edhe që bojnë në, për me dollë për jashtë, thash hajt boli sheftas me vetën, edhe po im shele sytë edhe po në mrej deri në vetë. Nja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, edhe po dalë këshë për lipi vetën për jashtë. Ani doj që... Doj, ty të ka, jeme lujtë shefta, se të kështu ashtu e hop, po su në manë lojnë kur, se su në gjonë. Po edhe që ata s'ka mujtë me gjetë në vetën, edhe si kum dalë për jashtë, doj, krejtë ushtarat levreqen, thash pse mëre po levritën e jo? Tha, që ki mërëj më mirë, thash përë mirë, më një thash po pse po levritën e? Edhe janë e sëndoj me kish me mu. Thash hej, a dhe shka, se mërdi noti, po kësi kur keshin me mu. Thash hej, a dhe shka, musu kesh një nërat punës, edhe veshëm këshër që ndoj. Edhe tani, unë i pja boj njonet, thash nuk duhet mu kesh, thash po krejt Kosova duhet me ushtri. Aj po me të po më këshyrë, tha vala bedala që kake, thash nanu në që mëre bedale një më qikë. Tha, oj moter, tha nuk është Kosova me, nuk ka thonë kërkush me ushtri, tha po me ushtri. Thash edhe te kake bedalë si one. Thash mas pare, one nuk jam moter, one jam një pash, edhe mësë më thujti mu moter, mësë më fendati mu. Me të këtë më këshirë kështë, thash edhe unë jam të thonë me ushtri. Po dhe doj, qësh po thuti? Unë e kom fonë me ushtri.
Po s'është se me ushtri që po mendon ti, po është me ushtri. O jo, predaj se unë e di që aty jam gun që shka zën shqiptari, unë jam gun aty. Unë e kom fun me ushtri. Fash, e te që shpo fu, fa në po fa me ushtri. Thash, e gjishina të fun atë dhe të bashkë ta me ushtri. Thash, ta përshesi i në njetë të fun. Veç, pa me dirit, veç kur ka kësi dojnë e plom. Jo kësi o fletra plom për mi hava, po një plom për mi me. Plom. Jo plom, po. Po dhe plom, që si ka kresit. Edhe veç kortani unë i tha, te gjef, fa me ushtri, për tokë. Edhe thash, a peshet që t'kam fonën e që shtash për më ushtri. Aja nisi mu kap me mu, nuk është me ushtri, po është me ushtri, po mu që është të kritë mjetë. Veç kor ma ka buaj mu, fa, hej. Do e si pas ke marrë vesh se ushtria, armata, ushtria, jo mu ushtri. Ku do që një om këgë në të jetu gapem. Unë kom e nusë është vesh krejt gjallat i thënë qika me ushtri për toke. Shatan. Edhe tani e për ma bënë, tha muqer, tha ti mu s'ja doj zhogi, thash hej vesh pak. I thash, po, thash edhe te mu s'ja bënë si kër shokët, unë i kam muter, po jam nipash. Po, ose kam më intereson hesh për ty. Zhak, tha që shtë për toke, tha hec, a përqë tha një ideja që të që është për drejt, thash po përshë. Hec, kur të mërin tha të dera, fundi deres, pa edhe shkon për të majtë. Po shumë falë, cilë është majta këdore që kërë në shkrujnë anë që lojnë në banjon. Tha ju edhe që e që të pëlloj shë banjon, tha në ti ta kësha latë qërunin me që ato, ta se këmë shko ka një për djatë, tha është një pazare të, tha dhe për të në mësë për të qesim, për hej ka se kryte paske, qëlek. Unë është disha qo qëlike, me të shkova të rejtë këtë va qatës e zmajtës. Doj se pas ke knaq krejt, ushtrini nga ka dojmë i bo, jo mu ushtri, doj se bëllë 17 vjetë jina shtrina tu flajt. Unë do veç këm kujtu se kri djallat i thënë qika mu shtri edhe du të mu shtri se s'këm ditu në qohë. Doj, këtu stjopin a fatë në Kosovë. Doj. Nuk është si për jashtë që tojnë mu shtri, këtu edhe në komë, dikush, Për mi me a? thot, po, fil të jep, thot, ordnë, thot, mëre, Po? pëdi, Po, me maje dhe, nga po. të gojës, edhe shko me rë intervista ta mësë të të. Doj! Pish pak doj, se unë e pishet qëtu, na dhe që e kotër 5 misha edhe një ashtë. Misa janë doj. Po Misa, jo misa se salat e bune, hetë. Misha. Hadi misha numër, nëma? Berita Gjonaj. Berita Gjonaj. Brima me? Klaudia Gjonaj. Qka? Klaudia Gjonaj. A Klaudia. Ta shkëshu Klaudia Shifer. Brim Rama? Mirë mbrama, Adelina Qovanaj. Rina? Adelina. Është fak, të kaloj ty. Brim Rama? Rema ka pashi. Brim Rama? Florentina Qoko. Si quheni ju? Shpejti unë zënili. Është me që dhe kja. Këj gjonë misat, A këj gjë, e këmë falë kuj ke që qëtë misat? I gjeta që aty në rrugë. Okej, ani a mund është me një musë për përka me morë për mesh. Së një më shqip e ftek. Ti bon. Për X+. Ja doj, për misht marrin, po të marrin për misht blun ty. Okej, bële për të shka po vyj. Okej, shumë mirë. Fare më ndere si këni artë të na natën më mirë. Të gjeve natën më mirë, që shku më di, doj. A të lone qëto? Ke më bo shumë e zoja. Për mi me. Okej, natën më mirë. Tung.